Pas 17 vjetë të sheshtje, e ka bërë publike deklarat në ti, unë e pash vrasjën e Aleksandr Kondos, është shqiptari Gjelosh Biku, nga Tuzi Malitzi, a je ka parë me sy momentin e ekzekutimit Kondos, a i sa kam betur i shokuar nga jo që i ka ndodhur peshngrit si të mirë njohur shqiptar. Ajo ngjarje ishte vërtet një tragjedi, kështu e kujton shqiptari mërguar fatin tragjik të bashkombasit ti. E ka ruajtur të fshet në me gjitha të sot mendon se ka ardhur koha të tregoj gjithë shka për të zbardhur misterin e vrasjes Kondos më një majtë vitit 87. Dëgjoje një rëfimin e ti. Historia imi është interesante. Në vitin 1924 isha 17 vjeç dhe qëndroja me njërzit e mi të shtëpije Prencalit, sepse gruaja e ti ishte kushiri rajon. Në vitin 45 e pash vete në burgje të diktaturës në Shqipëri. Gjykata më dënoi me burgim të përjetshëm, por pas 8 vjet në burg ku arratisa dhe kaloa kufirin për një Jugosllavi. Që prej asaj kohe jam këtu dhe kam plot fëmijë, një prembesa, dy prej cilve edhe sot ndodhen në Amerikë. Në Amerikë kam qenë dy herë, kam qëndruar në New York, pasi atje jetoi dy djemtë të motrës. Njëri prej tyre ka jetuar këtu në Tuz, kur ishte një vjeç e gjysmë ja kam dhënë motrës time, sepse ajo nuk ishte fëmijë. Një tjetër nipe kam bajtur këtu, kur erdhi nga Shqipëria për të shkuar në Amerikë. Ai ka jetuar te ne deri kur doli urdhri që kush të doj mund të largohej drejt Amerikës. Dhe ai se bëri dy, madje kam përcjell vet. Me Amerikën më lidh edhe një kujtim tjetër. Atje jetonte edhe një shok i vjetër burgu që quhet Samir Repishti. Ai ishte doktor profesor dhe njeri shumë i mirë. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës isha në vitin 1971 dhe në vitin 1987. Herën e parë kam dënjur atje 3 muaj. Kurse herën e dytë 2 muaj. Në qëndrimin tim dytë atje kam asistuar rastësisht në vrasjen e një shqiptari, që atë kohë kishte bërë emër në Amerikë, quhej Aleksandr Kondo, edhe pse ishte arratisur 2 vjet më parë nga Podgorica, ndërsa ekipi shqiptar kthehej nga një aktivitet ndërkombëtar. Unë kam ndeshur për herë të parë emrin e tij në SBA. Nuk e di, në ka njerëz në Shqipëri, por për herë të parë dua të them atë që kam parë ditën e ekzekutimit të tij. Kam lexuar në shtypin shqiptar se kur shkruhet për të shkohet deri te vdekja, e atje thuhet se ajo ishte aksidentale. Por them se kjo nuk ishte vërtet. Un kam një tjetër mendim, nga sa kam parë me sytë mi ditën e tashtu quajturit aksident. Kam qenë rastësisht atje, pasi fat i keq është ai që të çon të asistosh në ngjarje kaq tragjike, pasi askush nuk e mendon kur del për shtitje se mund të bëhet dëshmitari një vrasje. Po ju them se un isha bujtës të njerëzit e mi, të një prit në New York, të cilët mundoheshin të më plotësonin çdo dëshirë, pasi nuk ua kisha lodhur derën, siç themin e malçorët. Kështu ata më nxirrnin të shtisja në qytetin e madh New Yorkut. E kam parë me sytë mi se si e kanë ekzekutuar Aleksandr Kondo. Ngjarja ka ndodhur pak para mesditës. E kam parë se si e morën dhe e ngjeshën me sekurave, edhe pse ishte e vështirë të merrej vesh se si ishin ato punë. Nga shqiptarët e Amerikës kam mësuar se Aleksandr ishte njeri përmendur në grupimin e tyre për karakterin, mirësinë dhe qenit kundërshtar i betuar i regjimit komunist. Aleksandr kishte dalë në një manifestim me flamurin shqiptar pa yllin mbi Shqiponjë, pra pa simbolin e komunizmit. Këto ide që manifestonte dhe shprehte ishin ndoshta arsyet për ekzekutimin e tij. Duhet dini se shqiptarët në Amerikë ishin të ndarë, ka pasur djatë dhe të majtë. Aq thellë ishte futur ndërta sigurimi shtetit. Kishte mes tyre të kuq, komunist, që dukej sikur kishin lindur në një ditë me Leninin. Këta madje ishin njerëzit më të favorizuar ndër shqiptarët, pasi gjenin punë më lehtë dhe prerëdhoi stabilizoheshin pa shumë probleme. Ndryshe ndodhte me tjerët, cilët e kishin të vështirë, qoftë edhe gjetje në një vendi pune. Në një karburant ka ndodhur tragjedia, ekzekutimi makabër i Aleksandrit, ndërsa ky furnizonte makinën, një karpe mori përpara dhe e përplasi në mur. Ishte shumë e dhimbshme. E pam trupin e të ndjerit dëmtuar, të shtypur plotësisht. Më pas me një barrel e morën dhe e hodhën në një makinë. Ishte një gjë e paligjshme dhe dukej që ishte një vrasje e pastër. U fol shumë për këtë ngjarje në Amerikë, por asnjëherë nuk doli në sheshe vërteta. Askush nuk dilte të kërkonte apo të thoshte publikisht se kjo ishte një vrasje e pastër. Edhe unë nuk kam dashur të flas mbi këtë ngjarje për vitet tëra me radhë. Kur isha në Amerikë, miq dhe shok më than të heshtja, sepse isha edhe i dënuar me burg të përjetshëm nga sistemi Enver Hoxhës dhe mund të kisha probleme nëse flisja për të vërtetë në ngjarjes kur vdiqi Aleksandr Kondo. Aleksandr kishte bërë një veprim të jetë guximshëm kur kishte dalë të manifestonte me shqiptarët e të valbishte mbi kryet e tubuesve flamurin shqiptar pa yll. Kjo bërë jehon ndër shqiptarët e Amerikës dhe një kosisht u bë një shkak më shumë për ekzekutimin e tij. Pasi Kondo duhet këtë qenë me kohë objekt i goditjeve të shërbimit të fshehtë diktaturës.
Vdekje Kondosu quajt aksident dhe askush nuk hodhi dyshimin se emigranti shqiptar kishte ardhur në Amerikë për një jetë më të mirë, të ndryshme nga ajo që bëhej në Shqipëri. Pas ardhjes së policisë në vendngjarje, aty nuk mbeti thuajse asnjë dëshmitar. Të gjithë ishin larguar në punët e tyre. Askush nuk dëshmoi apo u morën pyetje për atë ngjarje. Gazetat u munduan ta fshehin të vërtetën duke thënë se vdekja e tij ishte aksidentale, por për muajtje pas ishte një vrasje pastër. Të bën përshtypje kjo. Aq sa mund të lërë shtek të mendosh se shërbimi famkeq shqiptar mund të ketë paguar shumë atë majme për të mos lejuar publikimin e së vërtetës në media. E atëherë ky shërbim nuk duhej neglizhuar, pasi ishte në gjendje të bënte gjithçka. Aq sa njerëzit i ruheshin shumë, sigurimi i shtetit e kishte manipuluar situatën mes komunitetit shqiptar në Amerikë. Aq sa ata ishin të ndarë në dy grupe, të majtë dhe djathtë, kjo nuk ishte pak. Trupi Kondos ishte shtypur plotësisht, por unë nuk mund ta afrohesha ta shikoja, pasi nuk mund ta duroja një skenë të tillë të llahtarshme. Në atë kohë shqiptarët që jetonin në Amerikë kishin të ndarë në dy rryma. Një ishte rryma që përkrahte regjimin komunist dhe thërriste Partinë Verë, ndërsa tjetra ishte kundër atij regjimi. Në qoftë se shkoje te grupimi i parë dhe u thoshe se ishe me ta, ata me njëherë siguronin punë, në të kundër, ata ishin të gatshëm të bënin gjithçka të keqe. Paguan të sistemi komunist për të krijuar situata të tilla në atë kohë, thonë se me flori paguheshin njerëzit të tilla atëherë. Grupi dytë u trishtua shumë nga vdekje Kondos. Askujt s'ja kam treguar atë që pash, e kam biseduar pas viteve 90 me mikun tim nga Malësi e Madhe, Gjon Kaçaj, e ky më ka mbushur mendjen se duhet ta them gjithçka që di. Dhe po e them për herë të parë, si emre kisha dëgjuar të lakohin komunitetin shqiptar të New Yorkut. Nuk më zhdon rastit bizedoja ndonjëherë me të. Me njëherë pas ngjarjes, njerëzit e mi dhe miqtë e tyre që ishin kundër sistemit Hoxhës, ndryshe nga tjerët që ishin enverist, mendonin si ndodhi vdekja e tij nga atentati që kishte kurdisur sigurimi i shtetit. Me të u bë një krim i cili u kalua lehtë dhe ngjarja u mbulua qëllimisht me mister. Flitej atëherë se Aleksandër kishte paguar një veprim ti, do më thënë ngritjen e flamurit pa yllin e komunizmit. Për këtë nuk mund të falte krahu tjetër, i manipuluar nga shërbimi fshet shqiptar. Unë nuk mund të them se cili ka qenë plani për eliminimin e ish sportistit, por nja që ndodhe më një majtë vitit 87 ishte kriminale. Dua të them njërzve se në atë kohë ishte vështirë të bëje një denoncim të tillë. Nëse do të kisha folur, kjo do të kishte pasoja për mua. Edhe pse Hoxha kishte vdekur, pasuesit e tij do të bënin gjithçka për të më eliminuar. Ata paguani shumë më rëmendse për ta bërë një gjë të tillë. Edhe shokët e mi të mim porositën me këmbgulje thjeshta. Pasi kisha qenë edhe i dënuar për jetë nga regjimi i diktaturës, për shkak të cilit u detyrova të lë vendin në vitin 53. Shokët më thoshin se nuk duhet paraqitesha si dëshmitar i ngjarjes në fjalë. Pra, me të drejtë, shokët mendonin se po të veproja ndryshe do të kisha fatin e të ndjerit Aleksandër Kondo. Dhe i thash arsyet që më duket se më justifikojnë. Dua të them diçka që më kujtua. Me njëherë pasi trupin e Aleksandrit e hodhën në një makinë që nuk e di për ku shkonte, mbritën patrullat shumë të policie dhe në moment gjithkush u largua qandej, pra shmbeti njëri, edhe unë u largova. Të fshehtë e kam ruajtur brenda vetes për 17 vjet me radhë. Gjithsesi, shumë pyetje mbeten pa përgjigje. Kujt i duhej në atë kohë vdekje Kondos? Pse ai u lidh me grupet antikomuniste në Amerikë? Pse i ditë më parë se të vdiste ajo dhoqi protestën më të madhe antikomuniste para misionit të Shqipërisë në New York? Përse ambasadori i Republikës së Shqipërisë në OKB Bashkim Pitarka kërkesë se emigrantëve që trupi i tij dërgohej në Shqipëri u ktheu një përgjigje poshtruese: të vdekur mbajeni ju Aleksandër Kondo, sepse unë atë doja gjallë, e pastaj e shihnit ju se si e dërgoja në Tiranë. Faleminderit.